Nga Durrësi, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se ka interes të shtuar nga studentët për vaksinimin. Shpresojmë të mos kemi një ndërprerje të shkollave, tha Manastirliu, duke shtuar se vetmja mënyrë që mësimi të bëhet në auditore është vaksinimi. Ne tashmë kemi hyrë në një fazë tjetër të fushatës tonë të vaksinimit, në një tashmë plan akoma më intensiv, në një aksion do të thoja, për sa I përket të vaksinimit të gjithë personave plus 18 vjeç, me fokus padyshim tek studentët, tek të rinj, vërehet që kemi interes të shtuar dhe fakti që ne kemi vajtur në çdo universitet, pra Ministria e Shëndetësisë nëpërmjet të gjithë strukturave të saj në terren, vaksinatorëve, mjekëve, infermierëve, tashmë nëpërmjet këtij plani është në çdo universitet gjatë kësaj jave ne kemi filluar pra prej ditës së hënë bashkëpunimin me strukturat e arsimit lartë, ju e shihni që tashmë vetë rektorët janë të angazhuar me të gjithë stafet e tyre për të njoftuar studentët që kjo javë është një javë vaksinimi, sepse duke filluar nga java tjetër do duhet që të paraqesim pra kartën e vaksinimit për vijimin e procesit normal mësimor. Ne të gjithë duam që mos kemi më ndërprerje të shkollave, mos kemi më ato mësime të cilat kryeshin në mënyrë të alternuar sipas skenarëve sigurisht që I përgatitëm, por ajo çfarë ne duam dhe çfarë synojmë është që mësimi tashmë të bëhet në auditor. Dhe vetëm një mënyrë që mësimi të vijojë normalisht, të zhvillohet në auditor sipas programeve përkatëse të çdo universiteti dhe fakulteti është pikërisht që të vaksinohemi, sepse në fakt vaksinimi është e vetmja armë e njohur nga të gjithë e cila kufizon për hapjen e infeksionit. Deri më tani janë kryer më shumë se 1.8 milion vaksinime, shtoi ministria. Tashmë, ne kemi kryer pra më shumë se 1.8 milion vaksinime, ku më shumë se 900.000 qytetarë janë vaksinuar me dozën e parë të vaksinës, më shumë se 800.000 qytetarë janë tashmë të mbrojtur, pra të vaksinuar me të dyja dozat. Ne dim që padyshim ka të rinj apo ka qytetarë të cilët duan ta shtyjnë për një fazë tjetër apo duan që të kenë atë sigurinë 100%, por fakti që të gjithë ekspertët kombëtar, ndërkombëtar dhe faktet vetë dhe tregojnë pra që vaksina të shpëton jetën. Dhe unë besoj që nuk ka asnjë fije dyshimi më, sepse kjo tashmë është jo vetëm e provuar, e garantuar.